Në një formul, ka një recetë për flokët e thinjur? Ka plot njerëz që ju dhëm koka, ju dhëm skalpi kokës, u ju bie shumë floku, e kështu me radhë. Atëherë, çfarë mund të bëjnë ky grup njerëzish? Mund të marrim një qep të kuqe, se duam vetë ta ngjyrosim pak flokun, marrim një limon dhe i ngrim që të dyja së bashku. Me gjithë lëkur limoni? Me gjithë lëkur limoni, e cipat e qepës ato të jashme, t'i heqim, dhe bëjmë një mask. Të kjo maska, nëse kemi dhe pak vaj rozmarine, nëse kemi ndoj një vaj barblete, ndoj një vaj harmonie, e kështu me radhë, bërë mirë të hedhim pak, 5-6 pika. E shpërndaj mirë e mirë këtë maskën, ku brenda 2-3 minutave do filloj të më përmirsoj qarkullim në gjakut, sepse gjitha kjo, një dhimbje koke, ndezje koke, vjen vetëm nga çrregullimi i qarkullimit e gjakut. Vendoset kjo, mbështillen flokët dhe mbulohen me një qese ose me një nap, ku gjithë masa të më qëndrojë mbi kokë. Brenda 5 minutave qetësohet dhimbja e kokës, dhe skalpi i kokës është mrekullisht i kënaqur me këto nutrientët që ky merë. Në basë një ore këtë, pra nëse këto tjerat mund t'i lëmë 25 minuta, 30, këtë e lëmë sa më gjatë që të më përmirsoj qarkullim në gjakut në thellësi. Bëjmë shplarjen e ti pas një ore, vendosim për shumë nga këto shampot, si të ketë flokun mund t'a zgjedhi shampon, dhe pastaj vemi tek maska vajore. Pra, të ky si vaj universal që ne thamë, ose po e kemi këtë, hedhim 10-15 pika nga kjo maska në kokë, e shpërndajmë dhe lëkura më qëndron shumë e butë, qarkullimi gjaku tash më shpërmirësuar dhe floku ka filluar që të marrë jetë. Pra, edhe i japim një ngjyrë të lehtë gështenje flokut, por edhe e shëndoshim gjithë skalpin e kokës. Dhe le të vemi në rastin kur kemi thinja në një flokë të herët për shembull, që duken shumë. Çfarë mund të bëjmë? E para do të theksoja është nëse marrim fruta me ngjyrë të zezë. Boronica, fruti i shtogut, manafera, që kanë këto vitaminat, komplekset e vitaminave, B1, B2, B3, B6, B8 e kështu me radhë. Por mund të marrim edhe frutat e qingles. Është një qingla shumë një si bim shumë vjeçare, rritet deri në një lartësinë, një metër e gjysëm, bën një si lulje e shtogut, një është bim e familjes ombrelloreve, kështu, bën një si ombrell të bardhë, dhe ato kur piqen në muajnë shtator, do me thënë qel nga tashin, maj, qershor, në shtator a i fruti bëhet i zi, pik i zi i erët. Përdojtë dhe si qaj për trajtime të ndryshme? Po, pa tjetër, po. Përveç kësaj edhe? Atëhere, nga kjo neve mund të marim një luk gjele. Marim edhe vajnë e kokosit, mund të fusim edhe shtesat të tjera, por një luk gjele qingël, ose frut shtogu, ose në munges të këtyre të dyjave, pastaj pak boronic, dhe vaj i kokosit, të shtojmë në të pak uthull mole, e theksojmë, kur duam që të ngjyrosim, uthulla e molës, fal aciditetit të saj të lartë, i bën shumë mirë pigmentimit të saj, e ngjitë, si thuash, këtë ngjyrën që neve artificialisht duhem t'ja kalojnë flokut, uthulla në ndihmon që t'ja ngjitë, t'ja mbështjeli këshu në si përfaqe. Dhe sa ko mund t'a mbaj këtë ngjyrën? Këtë ngjyrën, po, mund t'a mbaj afërsisht edhe 2 javë, 3 javë. A që përmbajnë dhe bojra, doktor? Pra, kjo është thjesht e gjitha naturale. Dhe pas taj, neve mund t'a mbajmë thjesht ose me vajnë e kokosit këtë si ngjyrë, ose me këtë mikserin që ne përgatitëm këtu. Atere, kjo e nëziu mirë flokun dhe vazhdojmë që ta bëjmë për shumë njëherë në 2 javë ose njëherë në 3 javë të trajtimi. Është diçka naturale të trajtosh finjat. Është diçka naturale. Ndërsa, kure kemi flokun për shumë të thinjur, po të jeti kuq, po atere, ne këtu kemi sjell këtë karotën e thartë. Pra i kuq naturalisht, jo i lyer me boj. Naturalisht, po i kuqurem, po qoftë edhe i lyer me boj, por është bardhur dhe po bëhet keq. Atëherë, në rastin konkret, e para që duhet jetë, do të marrim për shembull karotë të bluar. Pra,
Të thatë të bluar. Të thatë të bluar. Mm-hmm. Na duhet ky beta karoteni. Po. Por mund të ndodhet për shembull pak edhe tek domatja, por marrim karot që ka më shumicë. Atë e grim holl në një blender, për shembull ne mund të hedhim afërsisht një lugë gjelle. Mhm. Ja. Atëre. Kjo është që neve na ndihmon për të marrë ngjyrën, pigmentin. Pra e theksuam karota. Po. Nëse duam do t'i shtojmë që ta ushqejmë tashin, pra vaj në kokosit. Si thua, vaj kokosit është transmetues njëherë që do ma ngjiti tek floku, po. Por është edhe ushqyes i saj. Sigurisht. Atëre, do të hedhim një lugë gjelle të vajit kokosit. Ja. Do të përzihen mirë këto me njëra tjetër. Dhe tufa tufa do të aplikojmë pasaj po, në flok, duke e shtuar edhe. Duhet i shtojmë pak uthull mole. Uthull sërisht uthull mole dhe. Pak uthull mole dhe mund të shtojmë, nëse i kemi në shtëpi, kuptohet, mund të shtojmë rozmarinën, mund të shtojmë pak kamomil të bluar, pak se na i bën të zverdhur kamomili. Po. I bëjmë përzirjen këtyre. Pra do shtohet edhe ufla dhe i bëjmë tufa tufa në po, flok, e aplikojmë. Atëhere edhe mjalti dhe kjo tashin mask vendoset në flok. Sa mbahet? Mbahet afërsisht 30 deri në 40 minuta. E mbajmë pak gjatë në mënyrë që të marrin, të veprojnë. Nëse duam që të bëjmë një nxirje të lehtë të flokëve, si thua, në një gështenjë. Mm-hmm. Atëhere. Koha është më e mirë është tani. Po. Është koha më e mirë tani për të marrë, për shembull, mm-hmm. një deri në dy kokra ara jeshile. Nëse janë të vogla, për shembull, me diametër 1 cm, 1.5 cm, është e mjaftueshme një sasi prej dy kokrash. Po të jetë pak më e madhe, a kuptohet are njom e pa kockëzuar, mm-hmm. atëherë marrim një kokër. E grim holl në rende këtë dhe shtojmë vajin e kokosit. Pra, përmendim vajin pra, e kokosit, po thuaj se are grir e that. Atëherë mbushet për shembull një lugë. Pra kjo është fiks për shumicën e njerëzve që duan të mbulojnë finjat. Është e mbretullueshme duke mbuluar finjat. Po, mund të thajmë pak kokra arash neve, ose i ruajmë ato në frigorifer. Po, ato që janë jeshile tani, i thajmë, po, i grim kështu në kuplu. Ajo falë pranisë e jodi, do të merë atë ngjyrën si të zezë, të erët kështu, po. Dhe pikrish kjo ngjyrë do të transmetohet tek floku. Marim vajin e kokosit, një kosisht edhe si përcjellës, si transmetues, po edhe por edhe si ushqyës, edhe uthullën. Po. I bëjmë këto përzirje, për shembull, dhe do të vëmë re që brenda një periudhe kohë, 10-15 minutash, floku sigurisht që e merr atë ngjyrën e tij po. Të errësuar. Të errësuar. Pra, edhe ushqyet, kemi shumë pak thinja. Po. Po të vëmë re, edhe ky vaj kokosit jam fal për 10-15 minuta, këtu fillon që të errësohet, që të nxihet.